Përshëndetje, Nisida. Gjykata e Tiranës sapo shpalli masën e sigurisë arrest me burg për ti real dervishin sanitare pranë spitalit COVID-2 ose Shefqetë Ndroqi, e cila dyshohet për akuzën e mashtrimit me pasoja të rënda më shumë se një herë. Ti real dervishi u denoncua nga një qytetare 30 vjeçare, e cila kishte nënën e saj prej afro një muaj të shtruar në spitalin Shefqetë Ndroqi, e cila për fat të keq ajo ndroi jetë sepse sipas vajzës së saj nuk ju dha shërbimi i duhur. Vajza 30 vjeçare u drejtua së pari policisë dhe bëri denoncim ndaj sanitares ti real dervishi dhe gjithashtu më pas ju drejtua për ndihmë edhe emisionit Stop në TV Klan ku transmetua i gjithë komunikimi dhe filmimi i saj me ti real dervishin. Sipas prokurorisë ditën e sotme në sallën e gjyqit ti real dervishi ju afrua vajzës së pacientes e cila ndodhej e shtruar në Shefqetë Ndroqi dhe i kërkoi fillimisht 20.000 lekë të vjetra për t'i futur nënës së saj, pra pacientes, telefonin celular me qëllim që të komunikonte me familjarët. Më pas, ajo në mënyrë të vazhdueshme merrte para me pretendimin se do t'ju dërgonte infermierëve për t'i dhënë shërbimin e duhur dhe gjithashtu edhe për shërbime të tjera, por sipas prokurorisë ajo i jepte edhe receta me ilaçe që vajza 30 vjeçare duhet i blinte për nënën e saj në farmaci të ndryshme. Sipas prokurorisë, kjo ka ndodhur për një kohë të vazhdueshme, ndërkohë që nëna e vajzës nga shtrati i spitalit COVID-2 ankohej gjatë telefonatave dhe thirrjeve në videokoll me të bijën se nuk po i jepe shërbimi i duhur. Madje një moment skandali thellohet edhe më tej kur ajo pretendon se i kanë hequr edhe ushimin pasi infermierët nuk duan t'i nderojnë pampersat. Për këtë arsye, tha prokurori, ne nuk po e hetojmë si një akt individual dhe sjellje individuale e sanitares, por jemi duke parë nëse jemi përpara një skeme zhvatje ndaj pacientëve që janë të prekur nga COVID për faktin se kjo në pamje të parë nuk duket një histori e kryer nga një person i vetëm. Megjithatë, tha prokurori, në konkluzionet të qarta do të dalim pasi të kemi hetuar të gjithë çështjen, sepse sikurse ai theksoi janë kryer një sërveprime shetimore, është marrë telefoni sanitares të dyshuar, gjithashtu është sekuestruar telefoni i vajzës i pacientes në spitalin COVID-2 e cila ndroi jetë, por gjithashtu janë marrë kamerat e sigurisë, janë sekuestruar të gjithë protokollet, pra librat e shërbimit dhe ilaçet që janë përdorur në rastin e pacientes. Megjithatë, edhe ti real dervishi nuk pranoi të jepte shpjegime sepse ajo u pengua nga dy avokatet e saj që e mbrojtën në seancë gjyqësore. Dy mbrojtësit ligjore thanë se gjendja e saj psikologjike është e rënduar pas arrestimit, por gjithashtu pretenduan edhe për një gjendje jo të mirë shëndetësore për shkak se sipas tyre ti real dervishi kishte qenë prekur nga COVID-i dhe gjendja ekonomike, sikurse theksuan avokatët, është e vështirë. Për këtë shkak, thanë ata, për të patur një tablo më të qartë të ngjarjes edhe për të sjellë prova të reja përpara gjykatës, që sipas avokatëve do sjellin një tablo krejt ndryshme nga ajo çfarë dihet deri më tani, kërkuan një masë më të lehtë, së pari një masë arrest me burg me afat një mujor ose arrest shtëpie. Megjithatë, pretendimet e tyre u rrëzuan nga gjykata sepse duhet theksuar që avokatët pretenduan për përgjime të paligjshme në rast e ti real dervishit, por nga ana tjetër prokurori saktësoi që të gjitha veprimet hetimore janë kryer nën veprimin e prokurorisë dhe tha që ky hetim do shtrihet edhe mbi zyrtarët e spitalit Shefqetë Ndroqi. Në finale, kur përpara se gjykatësia të shpallte edhe masën e arrestit me burg për një mesazh sensibilizues, duke i kërkuar prokurorisë të thellojë hetimet lidhur me këtë ngjarje të rëndë që ka shokuar opinionin publik. Por nisi në momentin që avokatja, një prej avokatëve, shprehet që do të kërkojmë hetim më të plot dhe shtrirjet e hetimit të kësaj ngjarje, çfarë do të thotë? Në fakt, avokatët pretenduan së pari për përgjime të paligjshme në rastin konkret, duke argumentuar sikurse thash për faktin që këto përgjime dhe komunikimet mes vajzës e cila ka bërë denoncimin në polici dhe ti real dervishit janë transmetuar në emisionin Stop, por nga ana tjetër ata pretenduan se ka edhe prova të tjera që do të ndryshojnë komplet tablon, por nuk bën të qarta detajet të mëtejshme. Avokatët nuk pranuan në fakt të jepnin shpjegime apo të flisnin për media në përfundim të seancës, por duhet theksuar si prokuroria ashtu edhe gata theksuan faktin se ky duhet jetë një hetim i plotë i gjithanshëm, sepse sipas dyshimeve të para nuk bëhet fjalë për një akt individual, por edhe për persona të tjerë të përfshirë për faktin se është e pamundur sipas tyre që një sanitare të ketë informacion, ku në fakt është vetëm me shkollë të mesme, të ketë informacion për ilaçe që duhet të përdoren ndaj pacientëve të prekur nga COVID-19, por gjithashtu edhe për faktin që kishte informacion të detajuar për të gjitha turnet, si ato të gjatë ditës apo edhe turnet e natës, ndërkohë që
duhet theksuar se ka patur momente që sipas prokurorisë ajo ka kërcënuar psikologjikisht vajzën e pacientes duke I thënë që nëse nuk do të më japësh para mua për t'u quar infermierva, atëherë gjej dikë tjetër që ta trajtoj më mirë nënën tënde. Pra në pamje të parë duket një skandal shumë I madh ku në fakt ngrihen dyshime që nuk është vetëm Tiral Dervishi personi vetëm I përfshirë, megjithatë prokurori tha se duhet jemi të kujdesshëm për të patur prova konkrete dhe të qarta mbi atë çfarë ka ndodhur, edhe pse ai përdori fjalën do të hetojmë për nëse ka patur një skem zhvatje ndaj pacientëve të prekur nga COVID-19, ku në fakt për shkak të gjendjes pandemisë dhe për shkak se bëhet fjalë për një infeksion ngjitës, sigurisht COVID-i është karantinë dhe nuk lejohet askush përveç e personelit shëndetësor apo sanitarëve që të ketë kontakte me pacientët e prekur nga ky virus, I cili në fakt ka marrë jetën e shumë qytetarëve në Shqipëri por edhe në mbar botën. Duhet theksuar se ka patur edhe më herët pretendime sa I përket ose dyshime të ngritura për mënyrën se si mjekët sillen në spitale me pacientët e prekur nga COVID-19, por ky është rasti I parë ku një vajzë I drejtohet zyrtarisht të policisë dhe denoncon dhe ka prova dhe fakte që provojnë se personel, pra në rastin konkret sanitarja, ka marrë para për të dhënë shërbim ndaj pacientëve me COVID-19, ndërkohë që shërbimi shëndetësor në spitalin Shefqet Ndroqi dhe kryesisht në spitalet shtetërore është falas dhe ju jepet të gjithë personave që ka nevojë ta marrin këtë shërbim. Duhet theksuar se në spitalin Shefqet Ndroqi në fakt ka patur disa ngjarje të rënda, disa nga pacientët janë vetëhedhur nga spitali dhe ka hetime të çelura nga Prokuroria e Tiranës për të parë nëse ato kanë vepruar në kushtet e një depresioni të momentit apo janë detyruar të hidhen nga katet e larta të spitalit për shkak të sjelljes jo të mirë të mjekëve apo neglizhencës dhe mjekimit të pakujdesshëm nga ana e tyre. Megjithatë, lidhur me këto hetime, nuk ka ende një konkluzion nga ana e prokurorisë për faktin që janë hetime që zgjasin në kohë. Po, edhe diçka tjetër, Klodi, u kërkuaj që të kërkoj të paktën për afat një mujor për sanitaren nga pjesa e gjykimit të mos ishte arresti me burg. Një ndër pretendimet ishte që ka kaluar Covidin, në cilin periudhë ka kaluar nëse bëhet e ditur? Në fakt, avokatet nuk dhanë shpjegime dhe nuk përcaktuan periudhën kohore se kur Tiral Dervishi e ka kaluar Covidin, pra që është prekur nga COVID-19, para ato thanë që ajo ka patur pasoja pasi e ka kaluar COVID-in, e për këtë arsye, duke qenë se gjendja e saj shëndetësore nuk është e mirë, I kërkuan gjykatës një masë me afat, së pari për të siguruar prova që sikurse theksuan do të paraqesin një tablo tjetër të asaj çfarë është ndërim tani, edhe pse në fakt duhet theksuar që ata I konsideruan ngjarjen mjaft të rëndë dhe shokuese për opinionin publik. Dhe për këtë arsye ata thanë që duke qenë se gjendja shëndetësore e Tiral Dervishit nuk është e mirë, ajo nuk mund të mbahet në qeli dhe kërkuan ose një masë me afat ose arrest shtëpie. Por gjykata nga ana tjetër tha se ka prova dhe dyshime të forta, të cilat provojnë dyshimin e arsyeshëm që Tiral Dervishi është përfshirë në këtë skandal që duhet theksuar, shokojnë mbar opinionin publik, një sanitare e cila zhvaste vajzën e një paciente e cila dergje në shtratin e spitalit Shefqet Ndroqi e preku nga COVID-19 dhe që për fat të keq më pas ajo ndërroi jetë. Megjithatë duhet theksuar që avokatët gjithashtu thanë se Tiral Dervishi është në gjendje të vështirë dhe të rënduar psikologjike në fakt gjatë shpalljes së vendimit, sikurse do të shikoni edhe nga pamjet e filmuara përmes celularëve në fakt sepse kamerat nuk u lejuan në sallën e gjyqit. Tiral Dervishi shpërtheu në lot edhe pse nuk dha shpjegime lidhur me veprimin e saj dhe nuk pati në fakt nuk kërkoj asë ndjes të paktën për kujtë drejt vajzës që ka shvatur, si kurse thonë prova deri më tani, dhe I ka marrë para, ndërko që nëna e vajzës pacientja ndrojet në shtratin e spitalit Shefqet Ndroqi. Faleminderit Klodi për informacionin e përzjell. Faleminderit juve.